Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe sot jam gati me nis një video të re që nuk e di kur do të publikohet, por që do me thanë që do të shkoj të koncerti Albanit, që ju me siguri e keni pa, sepse kjo video ndoshta është publiku shumë vonë. Edhe po thosha që do të shkoj të koncerti Alban Skënderit edhe Justin Timberlake, por që koha me sistemu pak shpinë, me mle pak gjana, sepse do të vinë edhe do të rregullojnë diçka të kuzhina, do të vinë vllai jem edhe bashkë me babën e Donaldit, edhe kështu, avash avash me nis një vlog të ri. Ta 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 tan, ta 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 tan, me këto punime që nuk e di dhe më thanë, por që punimet në shtëpis marojnë kohë. Kam me ba kuzhinën, kena me vu kondicionerat, kena me vu pllakat të kuzhina, nuk e di dhe më thanë. O Zot, help us. Ndërkohë që po pres që Deja të luajnë edhe po vazhdojnë punimet të shtëpia, me rregullu pjesën e kuzhinës. Kam pru Dejan, kam pru Sjarën me lujtë të lojna, se këto nuk ban me hi fëmija nëse janë mi 9-3 vjeç, kështu që po pres. Deja në këto momente po ban xhiro me nanin edhe ka shumë zhurmë ndërkohë në sfond, e po presim. Vendi që po luan Sjara. Ndërkohë kam hi një dyqan këpuc, po shoh për një palë këpuc që më duhen mu, që nuk i kam gjetë tash sa kohë, dhe vjet i kam kërku, i kam gjetë online, po online nuk kam qef me i ble. Ndërkohë, mom life. Ja, janë këto këtu. Shohim t'i provaj se si rrinë ka. Kama është shumë fine dhe taka shumë komode. More palë. Ndërkohë, sa të mora një pako, ta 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 tan. Një ato kartonat aty sepse janë për me rregullu makinën. Tu janë gjanat që unë kam përgatit për, kam porosit për ditëlindjen e Sjarës. Edhe gati me i pa se si kanë ardhë dhe aja kanë vlejt. Ta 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 tan, ta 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 tan. Edhe pak dit, dhe më thanë, edhe pak dit edhe 2 javë, ka Sjara ditëlindjen. Edhe me zi po i pret. Sjara këtë vit na ka kërku që me basi një sirin. Që ke, mama? Kiva kytin? Kiva kytin, mama? E këtë vit na ka kërku me ba për si sirin edhe kam porosit në shenjë dekorin edhe fustanet. Koha me i pa. Ndërkohë këto janë edhe gjana që kam ble për Sjarën. Kam ble edhe këtë numrin që nuk dallohet, por është shumë i bukur me bish sirinet, numri 4. E koha me i tregu ma bukur. Let's go! Ti hapim bashk. Kam ble këto bushiqat me fjongo, sepse kam plan që me ja ba një dekor shumë të bukur të dhoma. Një ditëlindjen e Sjarës se festoj me 8 me të afërmit, sepse takon në Mërkure edhe e të Mërkuren janë ta në punë. Por që unë të me 4, që është të Mërkure, do të baj një dekor shumë të bukur të shtëpia. Dia, një dekor shumë të bukur të shtëpia, sepse kam qejf me ja ba bukur, të Sjara të shkuptan çdo gjë edhe do t'ja bajmë të shtëpia, bashkë me Dian kam një ide për flok, për me i ba foto bashkë, ndërkohë është kjo kurdela shumë e bukur dhe ka këtë dekorin e sirens këto, do të thënë çdo gjë që unë ja kam ble Sjarës, ja kam ble me dekor si siren, përveç këtyre bushiqave që s'kan lidhje, sepse këta është tjetër dekor dhe tjetër ide për foto që kam. Kam ble, kjo është një bisht sirenet bushiq shumë i madh. Po s'di që ka për hapi mrapa. Këtu kam ble qira që janë ba shumë viral, por që nuk e di nëse kam ja përdor ose ja. Shofi, ndërsa qiri është shumë i bukur. Si siren. Do me thanë, qirat më të bukur me numra për fëmi i ka të shenjë, janë super të bukur, nuk di, do me thanë. Kurse Sears për të torta kam ble këta, edhe këta, do me thanë, përveç ati katërshit edhe këta. Janë super të bukur edhe janë ngjyrën e dekorit teshave, çdo gjë tjetër. Kam ble edhe fustan, kam ble dy fustane për Siaren edhe një fustan për Dejan si sirena. Kam ble këto trija për mi vu tavolinave kur të shkoj me te që i takoj në dile për me kanë çdo gjë në dekor sikur sirena. Kam ble, po prap kjo është një siren tjetër, bushiq. Atëherë. Shoh që kam ble. Kja nuk e di. Kja më duket të hapi se nuk e maj men. Ah, po. Kja është me himren, është tip dekorit, me himren me ba foto. Okej, po e la një foto që ta shifni këtu. Jam organizu në kohë që me. Jo, mama, jo, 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 jo. Ja, jo. Okej. Kam ble po prap një dekor tjetër si siren, por që sepse dhe që do të bëjmë ditëlinjen e Siarës, është i njëjti që kam bërë vjet ditëlinjen. Edhe ka me kanë lojna me gonfiabili, me trampolina. Edhe kam ble po prap një të madhe si siren me tantiaguri edhe asesan tjetër. Kam ble po prap. Shikni sa e bukur është. Kam ble, këta është fjongo edhe vjen e gjatë e gjatë për Siaren. Kam ble po prap fjongo tjera, jo, këto janë çorape për si, Dejan besaj. O Zot, atë shumë kam ble sa nuk e maj mend se që kam ble. Janë çorap, sa të bukur janë, edhe janë këto, më besoj që binë edhe Siarës edhe Dejas. Ko koha me hap këtë të pakun, me pa qarë se nuk e maj men. Ah, kam sikur të mos mjaftonin çdo gjë tjetër, kam ble edhe dekorime për me ba dekoracionin e tortës, por që besoj se do t'i kthej, se nuk se kam gjithë vendin që ma bajnë tortën si siren, qëto që nuk besoj se ka. Por, gjithsesi shumë e bukur. A, e bukur. Jo, do ta maj. Do ta maj se nuk do. Okej. Dea! Zonjusha kam mësu të hyp në për shkallë edhe tesh on fire. 100 shkputjeve, erdha me pjesa e fundit edhe më mungojnë vetëm fustane, që nuk e di se si janë, por unë e kam idenë thjesht me, kjo është ideja. Është krejt i thjesht, dhe me thanë, unë thjesht kam ja vesh për tortë edhe asë gjë tjetër. I lezetshëm, hajt ma. Sa me kënë pjesë e dekorit Siarës. Të, të, të. Për Siare normalisht dy fustane, se nuk kena se si shka ndryshe. A, no, ky ishte për Siaren, kjo është ideja. Kjo është i lezetshëm, të shqipoj shof mirë mirë, me la me e kuros. I lezetshëm. Vetë se këtë së ndel, së ndalin llogarit, mu të më shumë i vogël për Siaren. Ja, sa është i vogël. Por që këtë do ta kthej se nuk më pëlqen. Okej. Kjo është kështu një rryp edhe një krah. Edhe këtu para është kështu e kështu. Besoj se qarë s'ka me i pëlqy. Do në pak fjalë këtë të po vesh për ditëlinje të pjesa torës, sepse kam pas normalisht veshën kostum sportiv për me lujt rahat. Tit në Amazon. Letra për ditëlinje si siren, pjatat si siren, edhe gotat si siren, kështu që për ditëlinje të qarës jam gati. Pak për ja kanë ardhë. Edhe koha me tregu, po filloj me cjars. Për herë të parë kam provu me i marrë një kostum të shenjë, të shenjë për sjarën për plazh, që më duket i vogël. U, nejse, shohim. Por që kështu si material nuk e ke keq, veç se më duket i vogël. Kam ble një fustan për veti, që ka më, por okej. U. Kam marrë ngjyrat të momentit. Këtë jam këtë shumë i prem, por që ideja po flen aktualisht edhe vetëm nuk kam mundësi me ba është këtë. Kam marrë të pantallonat, të detajet e pullave. Kam marrë saj, por që e shaf që pantallonat mbin të gjana. Edhe kja kom të më ba komplet. Kja okej, edhe nëse bjen e gjanë okej, po këta pantallonat pak problem kanë me kanë, besoj. Tjetër. Kja komplet. Duken komplet ndryshe prej atyre që kam porosit parë që, okej. Edhe këta janë komplet bashkë, të dyja kam mendu mi vesh për ditëlinje të cjars. Pantallonat. Kam thanë që nuk do të blej ma, por që kështu sepse kam shumë komplete, por pëlqen në të detaj mrapa. Është i hapur. Dhe para është kështu. Kam blej që kam ba për veti. Ndërkohë që mas me Deja vazhdon në ban rrëmuj, është koha që me përgatit drekën. Edhe unë sot kam vendos me ba peshk me perime, edhe koha që me gri shpejt e shpejt. Edhe kam vu ndërkohë ujin me flu edhe me hedh kërtollat edhe karote, edhe masit vlojnë në ujë me i hedh se kështu bajnë karotet ma shpejt më në furrë, edhe është sugjerim që ja vlen me ba se karotet më në kërtollat bajnë ma shpejt edhe i takon super. Vendos me harë shëndetshëm, ndërkohë ne familja jonë shohim sa ka me na zgjat. Shohim. Ndërkohë Deja është tur të kuzhina, ka hap raftat edhe jeta funi. Ndërkohë këtu neve na ka dalë dje koha për plazh, por që se kur do të shkojmë plazh se kam iden. Me ndez furrën me fut peshkun se është ora 11:15. Lajmë vetëm 10 minuta që të zien. Shko është ky, por që mu s'mlen kush, më s'mla kush me ba videon. Edhe koha me fut në furrë me 20 për 20 minutë, 25 minutë me 200 gradë. Është koha që unë më shku më ba thojt, se më janë rritë dhe kam kohë para. O zot, fytyra me skandaloze. Kam kohë që kam gjana me ba këtë javë, është nesër koncerti Justin Timberlake, më nërë ditëlinja s'jarës me 4, edhe pse një festën në të afërmit e bajmë të dilen, si kurse e kam thonë, por që nesër Justin Timberlake, wow. Nuk e di që kam me vesh, se kam iden, but e di se kam me vesh diçka thjesht, pantallona, jeansa edhe bluz, një sepse jam komode, edhe jam super knaq të Albani me veshje pak a shumë ishto, sepse jam kanë super rahat edhe kam këcu jam knaq. Dy, sepse nesër e ka dhanë edhe shi edhe koncerti është jashtë. Kështu që po shkoj edhe bëj thojt. U lyva, bana make-upin, sistemova flokt. Hapa biletën edhe kishte shku në 4, por që nuk kisha hi me pa që ma tepër, thjesht ishte shku në 4, hapën dyrt për me fillu me hi të vende ku bëhet koncerti. Ndërkohë koncerti fillon në 7. Nuk e di të me thanë. Para se me lanë ma shumë nam, po e mbyll këtë video këtu se nuk e di të me thanë. Nuk e di, nuk e fali vedit, se kam qu edhe Sjaran, edhe Dejan të gjyshja, kështu që nuk e di. Koha me mbyll këtë video, dhe me ju falënderu të tanëve që jeni të pa videot e mia, deri ne kena pa të video tjetër. Kur ka me kenë, nuk e di, kështu që kena pa të video tjetër. Deri atëherë, bye bye!